Përshëndetje, përshëndetje të gjithë juve që na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale, në bibliotekën tonë virtuale dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Në vazhdimësi të serialit tonë Varësit, do të vazhdojmë me serinë e dytë të intervistës, ku sot do të flasim për një temë sa aktuale, aq edhe shumë të prekshme. Do të flasim për dhunën. Kemi të ftuar sot specialisten dhe profesionisten e radhës, e cila quhet Klea dhe për më gjatë prezantimin do ta bëj vetë. Klea, faleminderit që pranove të jesh pjesë e intervistave dhe nismave tona. Faleminderit që erdhe në Time Center. Për të gjithë ata që s'të njohin, paraprakisht unë do të bëj një shpjegim paraprak për të gjithë. Këto janë një seri aktivitetesh ekstrakurrikulare që janë pjesë e Time Media dhe Time Media Podcast. Jo domosdoshmërisht gjithçka që ne themi këtu personifikon kurrikulat apo linjën e kurrikulave të institucionit, pra është një mendim i pavarur i dy personave dhe do të ruajmë konfidencialitetin e pyetjeve dhe kemi një parim, nuk ka pyetje të gabuara, nuk ka pyetje të shëmtuara, unë do të bëj të gjitha pyetjet e mundshme, ashtu siç kanë ardhur dhe ashtu siç kanë lindur dhe siç ja them çdo profesionisti, më mendo sikur përpara teje është një pacient. Do të bëj të gjitha pyetjet e të gjitha niveleve. Për ndonjë pyetje jo profesionale apo jo korrekte, të kërkoj falje paraprakisht. Për të gjithë ata që s'të njohin, të lutem një prezantim, kush je? Atëherë unë jam Klea, jam psikologe e diplomuar në fushën e psikologjisë dhe në masterin e psikologji këshillimi. Konkretisht punoj me fëmijët dhe gjithashtu me adoleshentët. Punon me fëmijët dhe me adoleshentët. Do ta nisim tek fëmijët dhe të adoleshentët, por paraprakisht ta nisim me pyetjet aty. Çfarë është dhuna dhe a është dhuna varësi? Atëherë dhuna mund të klasifikohet në disa lloje të dhunës, neve nuk mund të personifikojmë dhunën si një të përgjithshme, atëherë neve kategorizojmë atë në disa kategori, siç është dhuna verbale, dhuna emocionale, dhuna fizike. Në varësi nëse flasim për fëmijët, atëherë ne kemi dhe një lloj tjetër të dhunës, e cila mund të quhet si neglizhenca. Neglizhenca për shembull që mund të bëhet nga kujdestari ose nga prindi kundrejt fëmijës, është një formë e dhunës kundrejt tyre. Gjithashtu neve kemi dhe llojet më të reja të dhunës, të cilat janë shfaqur në dekadën e fundit, të cilat janë dhuna kibernetike, e cila vjen si pasojë e rrjeteve sociale të shtuara dhe kjo ndikon, të gjitha këto lloje të dhunës ndikojnë drejt për së drejti në mënyrën se si fëmijët, adoleshentët dhe të rriturit ndihen, perceptojnë botën rreth tyre, se si ata abuzohen nga personat e tjerë. Ti marrim pak më radhë, lutem. Si ta lexoj dhunën ke fëmijët apo si imponohet dhuna ke fëmijët? Po kuptoj unë që fëmia im është i dhunshëm. Se si atëherë nëse ti po thua për nëse fëmia im është i dhunshëm, është ndryshe se sa si themi se si mund ta kuptoj unë dhunën te fëmia. Nëse duam të kuptojmë se si një fëmia jon po dhunohet, atëherë është nga disa faktorë. Për shembull, nëse flasim për dhunën fizike, është herë më e thjeshtë në krahasim me format e tjera të dhunës, siç mund të jenë ato emocionale, kibernetike dhe verbale. Dhuna fizike atëherë mund të dallohet fare thjesht me anë të shenjave që mund të shikojmë një fëmijë në trup, me anë të reflekseve që atij mund t'i bëhen, për shembull nëse ti mund t'i afrohesh në një mënyrë të papritur, fëmijët mund të kenë tendencën që të fshihen, të bëjnë reflekse të tilla, të cilat më përpara ata nuk i kanë bërë. Dhe kështu mund të ngrihen hije dyshimi që përse fëmia im është duke shfaqur të tilla sjellje kundrejt nesh. Ndërsa nëse duam të kuptojmë nëse fëmia ynë është i dhunshëm, kjo vjen përgjithsisht në mënyrën se si ai socializohet me të tjerët. Për shembull, nëse gjithashtu janë dhe shumë faktorë të tjerë, të cilët mund të sjellin që fëmia mund të jetë i dhunshëm. Por ato çfarë ne mund të identifikojmë, për shembull, janë se si fëmia mund të përballet kundrejt konfliktit. Nëse fëmia kundrejt një konflikti në fillim ka tendencën që direkt ta godasi fëmijën tjetër, ose ka tendencën që në momentin e parë që atij nuk i plotësohet diçka, të filloj të qaj, të filloj të bëhet agresiv nga një fëmijë tjetër, mund të themi që mund të jetë një fëmijë i dhunshëm, por kjo gjithmonë do të menaxhohet dhe është diçka që menaxhohet nga prindrit, kujdestarët, menaxhohet nga sistemi i shkollës dhe nga shoqëria në përgjithësi. Dhuna është gjenetike, është faktor gjenetik apo është e trashëgueshme dhe e mësueshme? Dhuna është faktor mjedisor, por ndonjëherë mund të ketë dhe baza gjenetike, por më tepër është faktor mjedisor. Kjo vjen për shkak se fëmijët rriten si të gjithë ne në një mjedis dhe duke parë, duke mësuar. Nëse fëmija rritet në një mjedis ku prindrit tanë gjatë gjithë kohës shikojmë që po dhunohem, shikojnë që jo vetëm dhunë fizike, por po themi për dhunën emocionale, dhunën verbale, nëse shikojmë një fëmijë ekspozohet gjatë gjithë kohës përpara një prindi i cili kundrejt prindit tjetër i thot fjalët abuzive, për shembull ti nuk je e vlefshme ose çfarë është kjo gjëja që ti bëre kështu, të cilat imponohet më pas në mënyrën se si fëmia do të zhvillohet. Akoma më tej, nëse një fëmijë shikon dhunë në familjen e tij, atëherë kjo do të thotë që ai e normalizon akoma dhe më tepër, pasi në pikpamje kur fëmia shikon diçka të aspektet të dhunës në përditshmërinë e tij, atëherë ai e quan atë diçka të normalizuar dhe nuk i bën përshtypje në momentin që ai del jashtë familjes së tij dhe në shoqëri shikon po të njëjtat veprime. Dhe nëse ai i bën dhe vet, nuk i bën përshtypje për shkak se nëse dikush tjetër po themi do t'i thotë që shiko këto janë veprime që nuk mund t'i bësh, për shembull nuk mund ta godasim shokun ose neve nuk mund t'i themi këtë fjalë shokut, nuk mund ta quajmë shokun budalla, atëherë fëmia shumë mirë mund të përgjigjet që mami dhe babi im e bëjnë, ose kështu flet babi, ose kështu flet mami, dhe është shumë e vështirë që ti t'ja imponosh fëmijës këto gjëra legjitime që ti quan rregullat shoqërore dhe t'ja imponosh një fëmijë i cili nuk e ka këtë lloj formimi. Pra nuk duhet ta demonstrojmë vetëm me fjalë, duhet ta demonstrojmë dhe praktikisht. Po. Në qoftë se njëri nga prindrit është i dhunshëm, si duhet veproj unë prindi tjetër që fëmija im të mos bëhet i dhunshëm? Është shumë e vështirë në këtë raste që të mësosh fëmijën që të mos bëhet i dhunshëm, sepse në një mjedis familjar kur ti gjatë gjithë kohës e ke përballë këtij prindi të dhunshëm, ok, ti mund ta tërheqësh më një anë në një moment, dy momente, tre momente, por dhuna nuk mund gjithmonë që të paraprihet dhe ti jo gjithmonë mundesh që ta tërheqësh më një anë këtë fëmijë në mënyrë që mos ta ekspozosh kundrejt dhunës. Kështu që në këtë moment bëhet pak e vështirë që fëmia mos të shikojë skenat e dhunës, po themi, ose mos të ekspozohet dhe mos t'i mësojë këto skena dhune, sepse dhe vetë marrëdhënia që prindrit kanë midis tyre, sado që për shembull neve prindi tjetër mund ta heqi nga skena e dhunës, do t'ja transmetoj në gjendjen e saj emocionale, do t'ja transmetoj në gjendjen e saj fizike, po themi, të tilla gjëra që fëmia i percepton shumë mirë dhe do ta kuptoj që shiko, mami im po themi, mund të themi në një rast, mami im për shembull ka diçka që nuk shkon me babin ose diçka është gabim në këtë rast, dhe mund të bëhet dhe kurioz për shembull, dhe në momentin që ti mund ta tërheqësh mbrapsht, ai mund të thojë po jo, pse çfarë ka ndodhur, sepse fëmijët janë shumë perceptiv dhe mund të bëjnë pyetje dhe në një moment prindrit mund të ndihet i zënë ngushtë dhe do s'do ngarkesa emocionale, mënyra se si rrethanat e familjes janë, mënyra se si ata po përpiqen që ta rregullojnë marrëdhënien, por nuk është duke funksionuar, ngarkesa dhe të gjitha mund të bëjnë që ky fëmijë do apo s'do, nuk është gjithmonë 100% e sigurt që ky fëmijë mund të bëhet një fëmijë agresiv ose dhunues, por mund të reflektohet në një mënyrë të pavetëdijshme nga vetë fëmia, kështu që bëhet pak e vështirë. Jam madhor, si ta kuptoj që jam i dhunshëm dhe nuk po flas vetëm për dhunën fizike? Atëherë kuptohet ose si ta ndaj unë që jam i dhunshëm apo jo? Është pak e vështirë, sidomos në shoqërinë tonë, që njerëzit kanë filluar dhe e normalizojnë dhunën. Nuk po themi dhunën fizike, se dhuna fizike është pak e vështirë për t'u normalizuar, por format e tjera të dhunës, siç mund të jenë dhuna kibernetike, dhuna verbale, dhuna emocionale, është pak e vështirë për njerëzit që ta identifikojnë te vetja. Për shkak të arsyes sepse normalizimi është bërë shumë i madh, duke qenë se janë dhe traumat emocionale të kaluara brez pas brezi. Ne rritemi dhe jemi rritur nga brez prindërish, të cilët kanë qenë Të abuzuar emocionalisht për shkak të shumë faktorëve të ndryshëm. Atë prindërit tanë janë rritur nga gjyshër të cilët i kanë abuzuar, po themi, si fizikisht, emocionalisht, në aspekte të ndryshme, verbalisht, dhe do s'do, kjo gjëja është shumë e normalizuar për të identifikuar te vetja dhe duhet që të rriturit duhet të jenë shumë të vetaktualizuar, duhet të jenë shumë ta njohin shumë mirë veten dhe në momentin që ndjejnë, shikojnë që emocionet e tyre po dalin jashtë kontrollit, po ndihen shumë të frustruar, po themi, po ndihen në momentin që duan që të nxjerrin agresivitetin e tyre, duan që të flasin ashpër, dhe shpesh herë neve kur ndjehemi këtë pjesën e agresivitetit, frustrimit, emocionalitetit, ndjejmë rrahjet e zemrës, mund të ndjejmë duart që na djersiten ose mund të ndjejmë të dridhurat. Dhe në këtë moment duhet ta identifikojmë që ok, çfarë po ndodh? E identifikova, çfarë duhet të bëj në atë moment? Çfarë po ndodh me trupin tim? Të identifikojmë emocionin, çfarë po ndjej unë tani, po themi, unë po ndjehem i inatosur, ok, po ndjehem i inatosur, ku po e ndjej unë këtë emocion? Për shembull, ndjej rrahjet e zemrës, ndjej dhëmbët të djersitura, ndjej trupin i cili po më dridhet. Nga ky moment pastaj kalojmë në hapin tjetër, i cili është frymarrja. Bëjmë pjesën e frymarrjes dhe personat duhet të numërojnë dhe të marrin frymë. Për shembull, një dorë mund ta mbajmë te pjesa e kraharorit dhe një dorë në pjesën e barkut dhe të marrin frymë deri në 3, dhe të bëjmë frymarrjen që një e marrin frymën, dy e nxjerrin frymën, dhe një e marrin frymën, dy e nxjerrin frymën, dhe në forma të tilla. Nga këtu pastaj do mundohemi për shkak se emocioni jon shpesh herë na nxjerr nga vetja dhe në këtë formë do mundohemi që të bëhemi sa më prezent me mjedisin përreth, duke bërë që pesë shqisat tona të jenë prezente tani në mënyrë që emocioni të ulet dhe ne të aktualizohemi me mjedisin. Në këtë formë neve do me mendjen tonë do themi çfarë mund të shikojmë, çfarë mund të dëgjojmë, çfarë mund të prekim, çfarë mund të shijojmë. Dhe në këtë formë, për shembull, neve mund të kemi përballë një karrige, po shikoj karrigen, po prek pantallonat, po dëgjoj zërat, dhe nëse mund të kemi diçka afër për të pirë, po pi ujë. Në këtë mënyrë neve emocioni na ulet, frymarrja gjithashtu ka ndihmuar në qetësimin ton. Pas kësaj, pastaj vjen hapi që neve fillojmë dhe bëjmë pjesën e qetësimit dhe pasi bëjmë këtë pjesën e qetësimit bëjmë relaksimin e muskujve dhe shpesh herë duke qenë se trupi ynë është i tensionuar nga ky emocion, atëherë neve bëjmë këtë relaksimin e muskujve të kyçeve të trupit, sepse përgjithsisht tensioni ndodh në kyçet, në pjesën e gjymtyrëve kryesor të trupit dhe mund të bëjmë relaksimin e shpatullave, të kyçeve, të këmbëve, duke bërë gjithashtu dhe prezencën me trupin ton. Pas kësaj, neve nëse dëshirojmë, nëse personat e kanë dhe dëshirën për ta bërë, mund të bëjmë që të bëjmë dhe një, po themi si ditar që neve mund të shkruajmë momentet tona kur jemi ndjerë të qetë, momentet tona kur jemi ndjerë të lumtur, momentet tona kur ne ndjehemi sa më mirë dhe në momentin që neve mund t'i rikthehemi këtyre momenteve, atëherë do ta kuptojmë dhe do të qetësohemi edhe më tepër. Kush janë ato faktorë që ndikojnë dhe të shtyjnë në dhunë? Për shembull, i marr gjërat shumë personale, fyhem shpesh, nuk arrij nuk kam durimin të dëgjoj gjëra që më duken më poshtë se niveli im. Çfarë duhet të bëj? Kush janë faktorët që ndikojnë? E punoj në një ambient toksik, shoqërohem me njerëz toksik. Çfarë duhet të bëj që këto mos ndikojnë që unë bëhem një person i dhunshëm? Pastaj këtu është vendosja e kufijve. Njerëzit duhet të vendosin kufi. Në momentin që neve për shembull kemi përballë një person toksik ose një person që tek ne shkakton diskomfort, nuk na bën që të ne të ndihemi rehat, të shprehemi rehat me këtë personin dhe gjatë gjithë kohës për shembull mund të vijë, na bezdisit, na flasi dhe të gjitha dhe ne e ndjejmë veten që jemi duke u agjituar, ndjejmë veten që po kemi këto emocionet negative, atëherë neve duhet të vendosim këtë pjesën e barrierave, kur shumë mirë neve mund t'i themi personit të lutem, nuk është momenti i duhur për të folur, ose nëse personi vjen me tendencën. Sepse në rastin e fyerjeve personi vin me tendencën për të na fyer neve, kështu që nëse personi e shohim që ky person vin me tendenca për të na fyer, është diçka që neve duhet të vëmë barrierat, sepse kjo ndikon dhe në pjesën e vetëvlerësimit për veten tonë, ndikon në pjesën e vetbesimit që ne kemi për veten dhe në momentin që ne lejojmë personin tjetër që ne të na fyej, atëherë neve i kemi dhënë atij kënaqësinë mbrapsht, që a unë arrita qëllimin tim. Në këtë moment neve do vëmë barrierat tona dhe do themi: "Të lutem, kjo nuk është diçka që unë e pranoj, kështu që mund të mbash vendin tënd dhe unë do mbaj vendin tim." Në këtë mënyrë ti nuk i ke lënë hapësirë personit tjetër që të marrë atë çfarë ai në këtë rast do të dëshironte, që ti të ndiheshe e fyer ose që të ndiheshe keq në këtë situata, kështu që përgjithsisht personat kur vinë me tendenca për të na fyer ose kur vinë me tendenca që të na bëjnë neve të ndihemi keq ose personat që jemi në një mjedis toksik, vendosja e barrierave dhe e kufijve është shumë e rëndësishme, në mënyrë që neve mos na duhet që të harxojmë kohën tonë dhe emocionet dhe ndjenjat tona për disa situata që neve në fund të ditës nuk i kemi në dorë. Pse më ndodh nervozizmi i shpejtë? Nervozizmi i shpejt mund të vi për shumë faktorë, kur mund të jetë për shkak të pasigurive që neve mund të kemi, për shembull mund të ndjehemi në një situatë anksioze dhe ne nervozohemi që çfarë do ndodhi, çfarë do bëhet në këtë rast. Dhe kjo gjë pastaj mund të ndikojë në mënyrën se si ne e shohim veten, a e shohim veten që do jemi të aftë mjaftueshëm për ta realizuar diçka apo jo. Kështu që nervozizmi mund të vi për shumë faktorë, por që neve duhet të gjithmonë që të njohim veten tonë edhe të identifikojmë cilat janë arsyet që po ndihem nervoz tani, cilat janë arsyet që unë jam duke përjetuar këtë ndjenjë në vendin tim edhe në trupin tim. Pra, gjithë baza nis ke njohja e vetes. Po. Flasim për një ambient familjar. Partneri ose partnerja është e dhunshme. Unë e njoh veten time, e njoh dhe partnerin ose partneren. Nuk dua të shkoj në divorc dhe nuk dua të shkatërroj familjen. Si mund ta menaxhoj? Atëherë, është një Pra, si temë mund shumë bashkëjetoj me një person person të të dhunshëm. Që mund të jetë dhunë verbale, mund të jetë dhunë fizike, Po, dhunë pavarësisht se emocionale, dhuna nuk duhet po, jetë e pranueshme e në pranueshme asnjë asnjë aspekt. Por është një temë shumë delikate për shkak se nëse personi e njeh personin tjetër, atëherë dhe njeh veten e vet, mendoj që ka arritur në një stad për ta vlerësuar, po themi, se sa mundet ky person që ta arrijë. Nëse ky person mundet që ta arrijë dhe neve mundemi të bijem në kompromis, për shembull ne mund të kemi zgjidhjen si terapinë e çiftit, dhe terapia e çiftit në këtë rast mund të na ndihmonte shumë për të marrë të dyja palët dhe për t'i ballafaquar, përsi kjo është dhe thelbi i terapisë së çiftit, për që neve të zgjidhim mosmarrëveshjet tona, po themi. A ke ti si profesioniste një mesazh për të gjithë ata që mund të kenë tabu, se është shumë e bukur kjo ta flasim me njëri tjetrin, por duhet kuptojmë dhe diçka që ka shumë tabu. Do të thënë, ka shumë çifte, po e nisim ke çiftet, por ka shumë njerëz të cilët dhunohen ose janë pre dhunimit ose dhe dhunojnë, duan ta rikuperojnë veten kur dhunojnë, por kanë frikë ta pranojnë publikisht ose ta pranojnë hapur. Dhe shkuarja tek një profesionist është indirekt një pranim i hapur i asaj për cilën ai po vjen. A ke një këshill për të gjithë këto njerëz, Persona, po. persona të cilët vuajnë, se mund të jetë, domethënë nuk ka gjini dhuna, mund të jetë femër ose mashkull, nuk ka rëndësi. Dua thjesht një këshill tënden pse këta duhet të drejtohen, pse ne duhet të drejtohemi, pra po them ne që askush mos ndjehet i paragjykuar, pse ne duhet të drejtohemi tek profesionisti. Atëherë, drejtimi te profesionisti asnjëherë nuk është turp. Do të thënë, përkundrazi, ti je duke u drejtuar te profesionisti sepse ti ke bërë gjithçka që është e mundur në dorën tënde. Ke bërë gjithçka që është e mundur në dorën tënde dhe nuk ke mundur t'i japësh zgjidhje situatës e cila po ndodhet, dhe për këtë arsye ti po drejtohesh te profesionisti. Kjo është një vendim shumë i rëndësishëm, është një hap shumë i madh, sidomos në shoqërinë tonë, në cila drejtimi te një profesionist akoma është e vështirë nga njerëzit që të pranohet, siç e thatë edhe ju, dhe të shkoj deri aty sa të mund të shkoj edhe në terapi. Por që është një hap i nevojshëm, është një hap i Sa nevojshëm. ndihmon terapia e çiftit që unë ta rregulloj marrëdhënien time? Familjare ose personale, nuk ka rëndësi. Ndonjëherë nuk mund të them që terapia e çiftit domosdoshmërisht do të ndihmojë që ti të rregullosh marrëdhënien. Në këtë rast që tham, do të ndihmojë që ti të rregullosh marrëdhënien duke mos shkuar në divorc, por do t'ju kuptoj, do të ndihmoj që ju si çift të kuptoni më shumë për njëri tjetrin, të kuptoni se sa mundeni akoma që të mund të keni një marrëdhënie të shëndetshme së bashku, të mund të kuptoni se si po ndihkoni fëmijët, për themi në raste që këta persona mund të kenë fëmijë, si po ndikohen familjarët e tjerë, ngarkesat emocionale që këta partnerë mund të kenë me njëri tjetrin, mosmarrëveshjet, hasmëritë dhe të gjitha këto do të bëhen që të trajtohen, pasi në përditshmërinë tonë është shumë e vështirë që çiftet ndonjëherë të kenë atë pjesën e diskutimeve, pasi gjithmonë është ok se nuk ka problem, ok se ti e ke terezi, duke bërë një shmangie. A je që një person duhet ta dominojë lidhjen? Po, domethënë, e kam parë në shumë komente këtë, që thuhet që mashkulli duhet ta dominojë lidhjen. Tash profesionalisht dhe si zonjush, a duhet një a bie dakord me këtë pyetja parë? Dhe zakonisht këtë e thonë shumë zonjusha, pra që mashkulli është ai që duhet ta dominojë lidhjen në të gjitha drejtimet, dhe a je dakord që duhet ta dominojë një person, se mos ndoshta nëpërmjet kësaj formule dominim kuptojmë pushtetin absolut në gjithçka, pra që kalojmë tek e drejta e dhunës pastaj? Po. Personalisht nuk jam dakord. Për shkak se edhe nga ana profesionale do të thoja, për shkak se në fund të ditës marrëdhënia nuk është dominancë. Dhe për shkak se për të patur një marrëdhënie të shëndetshme duhet gjithmonë që gjërat të diskutohen dhe të kemi barazi. Sidomos në marrëdhëniet, sepse shikohet shpesh që marrëdhëniet të cilat kanë dominancë, sidomos nga ana e meshkujve, shohim gjithmonë femra të cilat janë të shtypura, shohim gjithmonë femra të cilat mund të kenë pasiguritë e tyre, mund të mos kenë asnjë gjë në dorën e tyre, duke bërë që ato shpesh herë të mos e ndjejnë përgjegjësinë, mos të ndjejnë pjesën e mendimeve që t'i shprehin tek partneri i tyre, për shkak se ato nuk janë duke bërë asnjë gjë, po themi. Sepse shpesh herë në familjet tradicionale shqiptare ne kemi meshkuj të cilët punojnë, sjellin të ardhurat, supozohet janë duke mbajtur të gjithë shtëpinë, të gjithë marrëdhënien, dhe kemi femra të cilat punojnë në punët e shtëpisë, të cilat janë shumë të rëndësishme, mbajnë familjen, gjë e cila është shumë e rëndësishme, por këto femra ndonjëherë nuk e kuptojnë rëndësinë e tyre në familje. Kjo vjen pastaj dhe kur ne kemi dhe marrëdhëniet në një farë forme abuzive, për shkak se burri në fund të ditës mund të vijë dhe të thojë që shiko se unë jam duke i bërë të gjitha, jam duke sjellë të ardhurat të gjitha, dhe në këtë lloj forme gruaja ndihet e shtypur dhe nuk e gjen dot të drejtën e saj për të nxjerrë opinionet e saj, për të ngritur zërin e saj për diçka e cila mund të jetë e rëndësishme për të. Si ndikon dhuna në mbyllje të vetvetes dhe si mund të kthehet ajo në varësi? Dhuna, kjo vjen paraprake, se pastaj duhet dalë ajo si droma e famshme që dashurojnë dhunuesin. Po. Po, kjo është paraprake para se dalim nga ajo. Pra si ndikon dhuna dhe si mund të kthehet ajo në varësi? Pra si mund ndikojë ajo mund që të bëhemi mbyllshëm në vetvete, pra nuk kam më dëshirë për asgjë, nuk kam dëshirë për karrierë, kam vetëm etje për të zënë me njerëzit, kam pakënaqësi ke vetja, mbyllem në vetvete, futem brenda një zone rehatie dhe si kthehet kjo në varësi? Dhuna lë shumë shenja në pjesën se si ne perceptojmë botën, për shkak se kur dhunohemi, në trurin ton ngrihen disa alarme, dhe gjatë gjithë kohës, për shembull, sidomos kur dhunohemi në fëmijërinë e hershme, gjatë gjithë kohës dhe në kur ne rritemi, këto trauma që të fëmijërisë së hershme do të mbarten, duke bërë që në trurin ton të ngrihen sinjale alarmi dhe të jemi gjithmonë në pjesën e sinjalit lufto ose ik. Dhe në shumicën e rasteve njerëzit mund të zgjedhin të luftojnë, por gjithashtu mund të zgjedhin dhe të ikin. Në rastin që ne krijohem izolim, është për fakt se personat zgjedhin të ikin, zgjedhin të izolohen dhe pasiguria që ata kanë për pjesën e marrëdhënieve, sepse dhuna pastaj krijon pjesë problematika në formimin e marrëdhënieve të shëndetshme dhe frikra në pjesën se si do të personi tjetër do të sillet kundrejt tyre, se si personi tjetër a do ta A do ta dhunoj apo jo, a do ta bullizoj apo jo. Kështu që kjo frika konstante, gjendja e alarmit dhe shumë faktorë të tjerë ndikues në mënyrën se si neve do ta perceptojmë botën dhe si formësohemi nga dhuna që neve na është direktuar, krijon që neve të izolohemi, duke bërë që të mos përballemi me këtë frikën në momentin që neve krijojmë marrëdhëniet, sepse është më vështirë që ti të kesh frikën e krijimit të marrëdhënieve dhe të frikën konstante që ky person i ri që unë po njoh do më flasi keq, mund të më godasi apo shumë faktorë të tjerë, kështu që persona zgjedhin që të izolohen dhe ky izolimi është një hapësirë e sigurt për këta persona dhe kjo është një nga arsyet kryesore pse përgjithsisht personat e dhunuar mund të izolohen sepse kanë frikën e përballimit me botën në pasi ata janë dhunuar. Dhe pastaj për të kaluar në pjesën që shumë pjesë. Jo, po problem. Pyetja e dytë. Si kthehet në varësi? Po, pastaj në pjesën se si kthehet në varësi është për shkak të mekanizmave mbrojtës që përdoren. Për shkak se mekanizmat mbrojtës në këtë rast janë të pashëndetshëm dhe varësia vjen duke qenë se janë në këtë gjendje konstante të ankthit, të frikës dhe për të pjekur të mbysin këto emocionet negative, i drejtohen substancave të cilat nuk janë të shëndetshme për ta, siç mund të jetë alkooli, mund të jetë lëndët narkotike, dhe mund të jetë duhani dhe gjëra të tilla, mund të jenë varësitë për shembull që mund të vinë në forma të ndryshme, por që nuk janë as pak të shëndetshme për ta. Faktorët e dhunës janë gjithmonë të brendshëm apo të jashtëm? Mendoj që ndikojnë të dy aspektet, si të brendshëm dhe të jashtëm, për shkak se ndonjëherë personat kanë temperamentin, të cilët mund të jenë pak më tepër, po themi, të agresiv, po jo në atë konotacionin e keq, thjesht agresiv që janë pak më tepër të hedhur. Mund të jenë impulsiv. Impulsiv, po, eksakt. Mund të jenë pak më tepër impulsiv dhe kjo mund t'i çojë që ata bashkë me mjedisin, pastaj dhe formën se si mund të jetë rritur, të ndikojnë në mënyrën se si pastaj shprehin tamam pjesën e emocioneve. Jam një qytetar i mirë. Mundohem të tregohem i sjellshëm me të gjithë. Sa po dal nga shtëpia, më ka zënë parkimin. Telefonoj personat kompetent dhe nuk marr përgjigje. Shkoj të marr pensionin apo shkoj të marr rrogën, jam në radhë, të tjerë futen pa radhë. Sërish nuk reagoj. Bëj shqetësimin aty ku duhet, prap nuk marr përgjigje. Jam një nxënës, shkoj në shkollë, jam i rregullt me mësimin e gjithë, shokët më ngacmojnë. Mami dhe babi më kanë thënë që nuk duhet të reagoj. Unë numëroj deri në 100, i them mësueses apo kujdestarit përkatës, sërish vazhdon e njëjta sjellje. Më quajnë naiv, më quajnë të pazot dhe ngordhalaq. Çfarë duhet bëj unë tani që të kem besim ke vetja që të mos kaloj dhe të kthehem i dhunshëm? Atëherë kjo është diçka që sidomos shihet te fëmijët që janë më të Të përmblodha disa raste Po, disa raste, po. Janë të gjithë janë raste konkrete që ndodhin në përditshmërinë tonë dhe shpesh herë na duken gjëra minorene, na duken gjëra të vogla që hajt se nuk ka rëndësi dhe i kalojmë shumë shpejt për shkak se po nuk ka rëndësi se kjo gjëja kaloi sot, po nuk ka rëndësi se nuk është se më prishi shumë punë, po themi nesër, nuk ka rëndësi kjo gjëja, por duke u ngarkuar shumë të gjithë këto faktorë së bashku, na krijohet pastaj një moment i cili ne kemi nevojë ta çlirojmë këtë lloj emocioni, ne kemi nevojë që të themi që po prit pak një moment, se nuk është kjo ajo çfarë unë dua, nuk dua që njerëzit më marrin që shiko se nuk ka problem se ti i pranon dhe je ngërdhalaq, po themi, ose ti i pranon të gjitha. Një i pa zot, se mund të reagoj. Të vuri përpara. Po, nuk janë shprehjet zhargone, po, shprehjet zhargone të realitetit tonë të përditshëm. Në këtë raste pastaj është Pjesa që njeriu në momentin që e shqetëson diçka duhet ta bëjë në moment. Në momentin, për shembull, që ti nuk gjen zgjidhje nga autoritetet përkatëse, atëherë ti do mësosh që ta gjesh zgjidhjen vet. Ti do t'i vësh limite gjësë tënde. Ti mund ta tolerosh një herë, mund ta tolerosh dy herë, ama herën e tretë do t'i thuash personit që duhet përshtatem me ambientin. Në disa momente është e nevojshme të përshtatemi me ambientin, sidomos kur neve nuk marrim rrugë, sepse ne gjithmonë themi që duhet të drejtohemi kompetencave, duhet të drejtohemi personave më të rritur, duhet të drejtohemi autoriteteve, por në momentin që autoriteti nuk po na jep zgjidhje, në momentin që autoriteti, personi më i rritur nuk po na jep zgjidhje, atëherë neve do përshtatemi me situatën, por jo në formë agresive. Do përshtatemi me situatën duke vënë atë, si thamë dhe më para, kufi, sepse kufit janë shumë të rëndësishëm, duke vënë kufi, duke thënë që shiko, ti po më ngacmon mua, por a ka ndonjë arsye pse po më ngacmon? Ose kur prindi ty të thotë që shiko se nuk mos reago. Nuk është gjithmonë zgjidhje mos reagimi, sepse mos reagimi në një moment vjen që neve do duam të reagojmë dhe reagojmë në mënyrë të papërshtatshme. Kështu që në momentin që neve tolerojmë vazhdueshëm dhe vazhdueshëm dhe vazhdueshëm, si the thamë dhe më parë, ky emocion mblidhet dhe normalisht do të shpërthejmë diku, dhe kjo shpesh herë ndodh në mënyrë të papërshtatshme dhe në mënyrë agresive. Për të mos ndodhur kjo, duhet që të veprojmë më shpejt, mos të lejojmë gjithë këto emocione negative të mblidhen brenda nesh dhe të bëjmë këtë shprehinë e papërshtatshme, por në momentin që neve na shqetëson diçka, ok, herën e parë i kemi thënë mësueses, nuk na gjeti zgjidhje. Herën e dytë neve jemi përpjekur që të qëndrojmë të qetë, prapë nuk është zgjidhje. Herën e tretë mund t'i drejtohemi prindrit dhe t'i themi që shiko, unë e provova këtë, e provova dhe këtë, nuk funksionoi. Atëherë, çfarë do bëhet? Si do funksionoj? Në këtë mënyrë kërkojmë dhe një ndihmë nga ana e prindit, po themi. Dhe prindi në shkon në shkollë, për shembull, dhe mund të ballafaqoj pjesën e fëmijëve, mund të ballafaqoj pjesën e situatës e cila mund të ketë ndodhur. Dhe këtu kuptohet pastaj që shiko se duhet të ngadalësohemi pak. Dakor, po abuzohet me termin dhunë në këtë rast, sepse është një shprehje popullore që thotë pastaj nuk ka faje që vret, faji mbetet. Në këtë rast. Po, do thosha që abuzohet? Dhuna po është shumë e përgjithshme, por që njerëzit mund të ndihen keq edhe nga një ngacmim. Kështu që nëse personi ndihet keq, kush jemi ne vetë themi që ai nuk është ndjer keq, po themi, nuk mund të themi që është gjithmonë dhunë absolute, sepse dhuna nuk është absolute, nuk mund të themi që është gjithmonë dhunë absolute, që ky person e ngacmuan dhe ai është i dhunuar, por ky person është ndjer keq. Dhe asnjëherë faj nuk është një palësh. Asnjëherë faj nuk është një palësh. Çfarë ka ndodhur, si mund të jetë situata, çfarë mund të përballë, çfarë mund të bëjmë neve për ta zgjidhur këtë situatë. I flas fëmijës tim më shumë se 3-4 herë, nuk dua të përdor dhunë ndaj tij. Nuk më dëgjon. Në momentin që unë ngrej tonet apo kaloj në masa të tjera, fëmia më bindet. Si ta bëj që mos veproj me këtë formulë? Atëherë, kjo ndodh për shkak se përgjegjësia e prindërve kanë këtë llojin e qetësisë që ok, ti thua një herë, dy herë, tre herë, dhe fëmia të mat. Fëmia të njeh limitet, po, të njeh limitet. Dhe në momentin që ti ja përsërit një herë, dy herë, tre herë, ai thotë nuk ka gjë. Do vazhdojmë akoma sepse babi nuk e ka kapur akoma limitin e tij. Dhe në momentin që dëgjon që babi ka ngritur zërin, atëherë ai e di që babi ka arritur në limitin e tij. Dhe atëherë fëmia reagon. Por për të shmangur. Po kur babi ngre zërin në këtë rast, dhe duhet ta kaloj tek mësuesja, sepse kam edhe një pyetje nga mësues. Në këtë rast, kur babi ngre zërin, quhet babi që po përdor dhunë verbale? Në këtë rast më tepër do thosha që është pjesa e autoritetit. Futet e autoriteti. Futet e autoriteti. Kalojmë ke mësuesja. I flas, kam një klasë të mbingarkuar, i flas nxënësve disa herë, nuk më dëgjojnë. Kam frikë të ngre tonet sepse prindrit mund të më akuzojnë për dhunë verbale. Çfarë duhet të bëj? Kjo në situatat e klasës pak më e vështirë, për shkak se prindrit mund të kenë një lloj të ndryshme edukimi kundrejt fëmijës së tyre. Dhe ndodh që forma e ngritjes së zërit mund të jetë shumë normale në një familje dhe forma e ngritjes së zërit mund të jetë absolutisht e ndaluar në një familje tjetër. Kështu që është shumë e vështirë që neve të përgjithsojmë pjesën. Çfarë do të bëjmë mësuesja në këtë rast? Në këtë si në unë do ta ngrej zërin apo jo? Në këtë rast, edhe në familje, edhe në shkolla, në institucione, po themi, është e rëndësishme që zëri mos të ngrihet asnjëherë. Për shkak se fëmia duhet mësuar. që në fëmijërinë e tij të hershme që për veprimin që ti je duke bërë ka pasoja. Është gjithmonë ajo që ne themi shkak pasojë. Fëmia do mësohet që në familje, sepse nuk mund ta mësojë mësuesja, po themi. E lëm familjen jashtë, nuk merret familja. E kemi fëmijën në klasë. Çfarë duhet bëj në këtë rast që unë të përdor të gjitha metodat që mos të ngre zërin? Nuk më bindet fëmija në këtë rast. Po, atëherë do kemi. Nëse klasa nuk më bindet, do të vinë si rrjedhshmëri problemet e tjera, pra ata do vriten me njëri tjetrin, do goditen me njëri tjetrin, unë nuk do t'jap shërbimin e duhur arsimor, nuk do plotësoj planin, dhe është një shqetësim shumë i madh në shkollat publike, e dëgjojmë shpesh të iden plani, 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 pra nuk do të plotësoj planin, thotë dhe unë duhet të mbledh klasën, çfarë duhet bëj? Atëherë janë disa gjëra që mësuesja është shumë e mbingarkuar në ato momente dhe është e kuptueshme. Nuk mund ta themi është e kuptueshme, por nga perspektiva jonë është e kuptueshme që personi mund të mbingarkohet dhe mund të ngrijë zërin, por nga perspektiva e prindit është e vështirë për ta kuptuar sepse ata nuk e përjetojnë ngarkesën e mësueses dhe shpesh herë e gjykojnë. Do të thosha që nuk është zgjidhja. Kur ti e di që një fëmijë është problematik, atëherë gjëja që mund të bëjmë është që këtij fëmije problematik neve t'i shfaqim çfarë janë pasojat e veprimit të tij. Nëse ai është duke bërë këtë, atëherë do të ketë këtë pasojë. Nëse ai ka bërë një veprim të gabuar, atëherë normalisht do të ketë pasoja. Dhe këto pasoja janë gjëra të cilat do të ndikojnë, mund të ndikojnë në pjesën se si fëmija. Po bëj pak avokatin e djallit. E ngjojmë këtë shpesh në çdo emision investigativ kur dalin raste të cilat janë të papranueshme. Gjithsesi, po të lexosh komentet, flasim komentet e arsyeshme, jo dhunën apo komentet baltosjen që ndodh shpesh apo atë që unë e quaj dhënien e mendve nga ekrani. Mësuesja mund të të thotë, nuk kam të drejtë ta ngel, nuk kam të drejtë ta nxjerr nga klasa, nuk kam që kjo nuk duhet ndodhi asnjëherë, nuk kam të drejtë ta prek me dorë, nuk kam të drejtë t'i thyej notën sjellje, çfarë të bëj thot? Ma kthen klasën përmbys dhe nuk është një rast. Kam disa raste mësuesi që i kanë sjell komente dhe mund të lexohen dhe siç e thënë edhe sikur për intervistën tonë, to i lexon edhe në komente ndryshme. Çfarë të bëj? Çfarë të reagoj? Si të reagoj? Çfarë duhet të bëj unë këtë rast? Sepse në qoftë se unë do ngrej tonet, unë do akuzohem që unë po bëj dhunë verbale. Është dhunë verbale apo është autoritet? Këtë duhet, pse ta bëj këtë pyetje? Për të përçuar mesazh ke prindrit, sepse prandaj të thash, a abuzohet shpesh me këtë termin dhunë. Pra, kur është dhunë, kur quhet dhunë dhe kur është autoritet. E nisa dhe që nga prindrit. Pra, dhe pyetja që ka ardhur që të bëra është pyetje prindi. Pra unë i flas 3 herë, 4 herë, 5 herë nuk më dëgjon. Detyrohem të ngrej tonet apo të përdor forma të tjera, ku me forma të tjera ne mund t'i marrim me mend kush mund të jenë format e tjera. Tani, çfarë duhet bëjmë në këtë rast? A quhet kjo dhunë? A jam unë i dhunshëm? Sepse dalim te tema, pra unë apo bëhem i dhunshëm, se nuk ka prind që nuk do të mirën e fëmijës, nuk besoj se ka mësues. Mësuesia është mision që apo një njeri normal që do t'i bëj keq një fëmijë. Se futemi ke njerëz jo normal nëse do t'i bësh keq një fëmijë. Flasim për njerëz normal, të cilët vëmë shpesh në jetën tonë përditshme përpara një situate të tillë. Çfarë duhet bëjë? Atëherë për prindin është diçka thash që duhet mësuar që në fillim, që gjërat kanë një shkak pasoj, sepse nëse fëmia nuk mësohet që gjërat kanë një shkak pasoj dhe nëse ti i thua që shiko, ti duhet i bësh detyrat dhe i thua një herë nuk ka problem, duhet i bësh detyrat, i thua dy herë, ai prap nuk po vjen. Të thash duhet i bësh detyrat, i thua tre dhe në momentin e katërt ti ngre zërin, atëherë fëmia ta ka matur, fëmia ka thënë nuk ka gjë. Dhe nëse ti për shembull i thua që shiko, bëhet dhe dënimet që janë të pranueshme deri diku, dhe ti i thua që shiko, nëse ti nuk i bën detyrat, nuk kemi për t'ikur për të luajtur. Dhe në momentin që fëmia nuk i bën detyrat dhe ti prapë e çon për të luajtur, atëherë është diçka që ke shkelur kufit e tu. Në rastin e mësueses? Në rastin e mësueses pastaj është shumë e vështirë për shkak se prindi është vetë autoriteti dhe normalisht e bën vetë, po themi, ligjin te fëmia e tij dhe po e mat vetë fëmijën e vet. Por dhe mësuesi maten, po themi, dhe nga institucioni vetë arsimor. Por çfarë mund të bëhet është që të merret edhe mbështetja e psikologes së shkollës dhe shpesh herë, nëse ne kemi fëmijë problematik, mësuesja duhet t'i referojë te psikologia e shkollës ose mund të bëhen orë të hapura nga ana e psikologes së shkollës, të cilat të mund të bëjnë pjesën e dhunës, po themi, pjesën e qetësimit, që mësuesja të mësojë atyre teknika relaksimi, që mësuesja të mund të menaxhojë ose të bëhet mbledhja midis mësuesit dhe psikologes, të diskutohen tema të tilla dhe të gjendet një metodë e përshtatshme brenda institucionit shkollor, në mënyrë që të krijohet një mjedis sa më i përshtatshëm për të mësuar, që dhe mësuesja të jetë e qetë dhe ajo të ketë matur të gjitha gjëra, po themi, të jenë në dijeni dhe prindërit që, shiko, neve po përdorim këtë lloj teknike, po përdorim këtë lloj metode, sepse dhe ata normalisht duhet të jenë në dijeni për çfarë ndodh në klasë me fëmijën e tyre dhe pastaj dhe mjedisi i klasës të jetë shumë më i qetë për ta. Por në moment që mësuesja e shikon veten që është agjituar dhe të gjitha, shumë mirë, atëherë mund të referoj këtë problem dhe te psikologia e shkollës dhe tek autoritetet e tjera nëse duhet, e punës sociale, po themi, në mënyrë që të bëhet një mbledhje e gjithë kabinetit shkollor për të referuar problematikat e tyre dhe për të gjetur një zgjidhje sa më të përshtatshme për mjedisin në të cilën ata janë, duke pasur parasysh prindrit, duke pasur parasysh fëmijët, duke pasur parasysh mirëqenien e vetë mësuesve, mirëqenien e prindërve dhe mirëqenien e fëmijëve. Si t'i edukoj ndjenjat e mia? Dhe pasi të edukoj ndjenjat e mia, si t'i edukoj ndjenjat e fëmijës? Si t'i kultivoj dhe edukoj ndjenjat e fëmijës? Është ajo që thash, që ne duhet i njohim si fillim ndjenjat tona. Sepse ne si popull e kemi të vështirë që të njohim ndjenjat tona, sepse nëse neve na pyet: "Po si je sot?", përgjigjja e parë që ne themi: "Jemi mirë." Edhe nëse ne ndihemi keq, dhe nëse ne ndihemi të lodhur, dhe nëse ne ndihemi, domethënë, pak pa qef apo ndihemi në ankth, gjithmonë neve themi mirë, dhe neve nuk i identifikojmë asnjëherë ndjenjat tona, dhe neve dim si popull të përgjigjemi që jemi ose mirë ose keq. Neve nuk ndim ndonjëherë të themi që po ndihem pak anksioz, ose po ndihem pak e frustruar, ose po ndihem pak e keq kuptuar, po ndihem pak e lodhur. Dhe si fillim është shumë e rëndësishme që ne të dim të identifikojmë ndjenjat tona. Nëse neve si prindër nuk dim të identifikojmë ndjenjat tona, nuk kemi se si ja mësojmë fëmijës Po sa e sigurt jam që nuk do paragjykohem? Ti më pyet si je, unë them jam pak anksioz. Sa e sigurt jam që ti nuk Jam shumë dakord, por neve nuk e bëjmë këtë përgjigje Apo për pjesën. Apo do ta vazhdoj ta bëj, po më fal, po. Se nuk e bëjmë këtë përgjigje vetëm për pjesën, do të thënë, që tek persona, se jam shumë dakord që ti mund të thuash, për shembull, për pjesën e paragjykimit dhe të jetë frika në momentin që ti nuk e njeh personin që ke përballë. Dhe normalisht nuk e pse arsyeton pjesën e ndjenjave të tua tek një person që ti nuk e ke sigurinë. Por në momentin që ti ke një person përballë që ta ofron sigurinë e të shprehurit dhe ti prapë në atë moment të përgjigjesh vetëm keq apo mirë, atëherë është diçka që ti nuk di ta referosh si ndjenjë, ti nuk di ta referosh se çfarë je duke përjetuar. Dhe kur ti pyetë: "Po pse je keq?", "Po ja, se si ndihem." Dhe ne nuk aktualizohemi me arsyen pse po ndihemi kështu, nuk aktualizohemi me ndjenjën tonë, nuk aktualizohemi që cilat kanë qenë shkaqet që po më bëjnë mua të ndihem e lumtur, cilat kanë qenë shkaqet që po më bëjnë mua të ndihem e lodhur, cilat kanë qenë shkaqet që po më bëjnë mua të ndihem e frustruar, agjituar, po themi. Dhe kjo gjëja, do të thënë, neve nuk mund t'ja besojmë ndjenjat tona një personi të rëndomtë që po takojmë në rrugë, se normalisht është gjithmonë ajo frika që është Do abuzohemi. Do abuzohemi, do themi që ja direkte, por që edhe fakti që nuk do na kuptojnë, se jo të gjithë neve mund të na kuptojnë. Si ti kultivojnë ndjenjat e fëmijës, si ti edukojnë? Ajo që thash, duhet nisim duke i njohur nga vetja. Në momentin që ti i njeh nga vetja, ti je aftë të identifikosh tek fëmia. Në momentin që fëmia, për shembull, është i frustruar ose është i mërzitur, nuk mund t'i themi fëmijës: "Ha, mos qaj, se s'ka gjë, ha, mos qaj se ti je çun", po themi, se në rastin e çunave është shumë herë më prezente se në rastin e vajzave. Dhe nuk mund të krijojmë këtë idenë që ti je djalë edhe ti nuk mund të qash, ti nuk mund të ndihesh i mërzitur se ti je djalë, ti je i fortë edhe nuk je gocë, se bëhet edhe ky pastaj krahasimi që gocat janë të dobëta dhe djemtë janë ata që janë më të fortë edhe nuk duhet të ndjejnë emocione negative. Dhe në këtë mënyrë, do të thënë, kur fëmia është i mërzitur, ti i thua: "Si po ndihesh? Si po ndihesh tani? Ku po e ndjen? Po e ndjen çfarë të shqetëson? Po të rreh zemra? Po çfarë po ndjen të trupi?", po themi. Dhe këto emocione, dhe ai mund të thojë, për shembull, që po ndihem, po më rreh zemra. "Po pse po të rreh zemra?" "Po se, po themi, ai më goditi." Si po ndihesh që ai të goditi? Po ndihem i inatosur. Dhe në këtë mënyrë fëmia identifikon emocionin e vet që është i inatosur dhe ai këtë pjesën e inatosur mund ta shfaqë me të qara, sepse është akoma i paformuar mirë, po themi, për ta menaxhuar ndjenjën e inatit. Kalojmë te dy pyetje shumë interesante. E para, kam qenë në një marrëdhënie, e shkëputa për shkak sepse ndaj meje ushtrohej dhunë. Po e dashuroj atë njeri dhe u riktheva, i dhash një mundësi të dytë. Për pak kohë ishim shumë mirë, tani marrëdhënia është bërë toksike. Çfarë duhet të bëj? Ende e dashuroj, mbyllet mesazhi. Po, por sa të ardhme shef në kjo marrëdhënie? A është diçka që të do doje ta shikoje veten tënde? A është diçka që ty të jep, nëse domethënë ti e përfytyron veten tënde në të ardhmen, a e përfytyron në një marrëdhënie abuzive të tillë, po themi? A e përfytyron veten tënde pas disa viteve, po themi, që ti jesh e lumtur? Është shumë e rëndësishme që në një marrëdhënie neve të mund të përfytyrojmë veten tonë edhe më vonë dhe të mendojmë që neve do jemi të lumtur me këtë person, neve do kemi një marrëdhënie të shëndetshme me këtë person. Dhe jo se edhe vite më vonë, neve do mund të jemi duke u grindur me njëri tjetrin, ai duke më dhunuar mua. Kështu që nëse personi ka provuar një herë dhe nuk ka zgjidhur diçka, nuk ka mundur që këtij personi tjetër të bien balanca, të mos e dhunoj, ka ndarë, ka provuar prap, e ka ndarë, atëherë çfarë duke kërkuar nga kjo marrëdhënie? Është pyetja. Sillem xhentil me vajzat. Dhuroj lule dhe gjithçka, po sa herë jam sjellur xhentil, gjithmonë jam zhgënjyer, dhe sa herë kam bërë maçon, gjithmonë jam respektuar dhe kam pasur lidhje të forta. Kjo pastaj Kush duhet të jem? Kjo pastaj vjen për shkak se dhe të mentalitetit, mendoj, për shkak se mentaliteti ynë, të paktën shqiptar, është që siç e diskutuam ne më përpara, që çuna duhet jenë dominant, që çuna duhet jenë gjithmonë të fortë dhe duhet jenë maçot, po themi në këtë rast. Dhe kjo bën që dhe gocat në mendimet e tyre për personin ideal të mendojnë dhe të krijojnë këtë iluzionin të një djali maço, një djali dominant. Dhe kur ato hasen me një person i cili është xhentil, një person i cili të ofron lule, të ofron këto gjërat e vogla, të cilat mund të quhen jo aq maço, është e vështirë për to. Edhe dhe kjo vjen edhe për shkak se shpesh herë femrat gjykojnë njëra tjetrën në marrëdhëniet e tyre dhe kjo vjen për shkak se, për shembull, një vajzë adoleshente, po themi, mund të jetë në shoqën e saj dhe dikush mund t'i thotë: po ti, qa është kjo, qa është të veprime, domethënë, partneri im nuk i bën këto, ai mua nuk më bën kështu lloj gjëra, është shumë shumë burr, ky partneri yt nuk është burr mjaftueshëm, sepse neve femrat e personifikojnë shumë edhe me prindrit e tyre. Dhe prindrit shqiptar, përgjithsisht burrat, nuk janë shumë xhentila. Domethënë, ato kanë formën e tyre të të treguarit dashuri, por jo në formën e të dhënit lule, të bërit dhurata, po themi, nuk është një gjë që neve e shikojmë gjithmonë, është diçka që neve mund ta shikojmë shumë rrallë te prindërit shqiptar meshkuj, dhe kjo bën që dhe iluzioni i tyre për partnerin të ketë një shembull në vetvete prindin e tij, prindin e tyre, që është babi në këtë rast, duke qenë se babi nuk i ka bërë këto gjëra, për ato është pak e çuditshme të shohin dikë tjetër që t'i bëjë këto gjëra dhe nuk e shohin dot një veten në një marrëdhënie me to, po themi. Në të gjitha show televiziv, tani pyetje ka ardhur me emër, po ne nuk mund t'i përmendim emrat e showve televiziv, se nuk jemi këtu për tu keq kuptuar. Heronjtë kryesor janë heronjtë dominant, por që në vetvete kanë qenë heronjtë të dhunshëm. Fëmia im adhuron disa prej tyre. Si të bëj që ai të mos adhuroj ato, po të adhuroj personat e qetë? Por sa herë unë i kam bërë shembuj paralel, më ka thënë jo, sepse këta humbën lojën. Kjo është pastaj ajo që themi që shoqëria jonë është pak agresive në vetvete, për shkak se gjithmonë ajo që thamë është normalizohet dhuna, dhe duke qenë se normalizohet dhuna, kjo sjell që këto gjëra të duken sa më normale dhe Si ta ndalojmë normalizimin e dhunës? Tani e përgjithsojmë pak, si ta ndalojmë? Se themi vetëm shoqëria jonë, po s'është vetëm shoqëria jonë. Po flasim për pjesën tonë, kudo, në çdo aspekt të jetës mund ta shohësh që thuhet ky është më i fortë, Ky është lideri i një shteti të fuqishëm, ky ka fuqi, ky kështu, pra gjithë reklamat që shihen janë njerëz dominant dhe që në shumë gjëra mund ta marrësh, është e thellë kjo tema dhunës. Pra mund ta marrësh që mund të jenë edhe njerëz dhunues. Por dikush mund të shfaqet si demokrat, pra varet nga këndvështrimi, dikush mund të shfaqet si diktator. Si ta normalizojmë si shoqëri këtë? Atëherë, është ideja që neve nuk mund të të zhbëjmë atë që është bërë. Nuk mund të çnormalizojmë atë, por brezat e rinj neve mund t'i mësojmë me këto standardet e reja. Brezat e rinj mund t'i mësojmë, megjithëse është më vështirë. Është më vështirë për shkakun se rrjetet sociale dhe siç e tha dhe te pyetja, emisionet e ndryshme i japin shumë hapësira. I japin shumë hapësira personave të tillë, të cilët shfaqen dhe marrin merita. Dhe kjo bën që në rastin e djalit në fjalë, por themi bën që ky person në një farë forme të adhuroj këtë figurën publike që mund të jetë paksa agresive, për shkak se televizionet tona dhe rrjetet tona sociale japin shumë hapësira. Dhe kjo është diçka pastaj që shumë emisioneve unë them që nuk duhet të shikohen. Dakor, je më ngacmove dhe kjo nuk duhet shikohen, do ta bëj edhe aty një pyetje. Ja japin televizionet, pse publiku i zgjedh? Është ajo Sepse formula është që publiku i zgjedh. Formula është që publiku i zgjedh. Po, është ajo pastaj që publiku projekton veten e vet me personazhet publike. Për shkak se shpesh herë projektojnë veten duke menduar në mënyrë të pavetëdijshme, gjithmonë duke menduar që do doja shumë që ta bëja këtë gjën që po bën ai, ose të isha kaq i fortë sa është ai, ose që të mund ta thosha këtë gjën kaq mirë sa po e thot ky person. Dhe shpesh herë këto pasiguritë që neve mund t'i kemi te vetja jon, i shikojmë te person, i shikojmë domethënë të reflektuara në mënyrë pozitive tek personat publik. Nëse neve ndihemi të pasigurt për mënyrën se si flasim, personi që neve mund të kemi në një format televiziv mund të flasi shumë mirë. Dhe kjo të bëjë që neve këtë person të projektojmë mendimet tona, të projektojmë çfarë neve do donim të ishim. Dhe prandaj publiku i mbështet, sepse shumica për shembull mund të ndihen të pafuqishëm dhe duke parë një person të fuqishëm, duke parë një person autoritar, një person i cili është gjithmonë shumë i lojës apo është duke bërë gjëra që ai nuk është duke i bërë dot, atëherë ai shikon atë çfarë do donte të ishte. Ose unë mendoj se nuk është problemi se publiku i mbështet. Mendoj se nuk ka një alternativë tjetër publiku. Dhe duhet nxjerrim gjithmonë një alternativë të kundërtën e kësaj. Ndoshta. Se nuk i promovohet. Po, se nuk i promovohet. Tek pjesa e të shikohen. Tani, kemi një muzikë që mund të jetë e bukur dhe e dëgjojmë në makinë. Kemi një film ku mund të ketë skena dhune dhe është filmi më i shikueshëm në Netflix. Mund të kemi situata aktivitetesh të ndryshme. A është më mirë që këto të shikohen të kontrolluara apo të mos shikohen? Se ndonjëherë e ndaluara të jep më adrenalin pastaj kur thua është e ndaluar, pra mos e shiko. Mos e shiko për shembull këtë show televiziv. Do ta shohë fshehurazi, sepse do t'ia mbulosh ti si prind, po do ta shohë në rrugë, do ta dëgjoj në rrugë, do ta shohë në rrugë. Pra, është më mirë të shihet e kontrolluar apo duhet bëhet e ndaluar? Është më mirë të shihet e kontrolluar. Është gjithmonë më mirë të shihet e kontrolluar për shkak se në momentin që ti je duke e kontrolluar, ti dhe mund t'ia shpjegosh. Për themi, nëse filmi më i shikuar ka skena dhune, ti mund t'ia shpjegosh fëmijës tënd që shiko, kjo nuk është një gjë reale. Kjo nuk është një gjë që ka ndodhur me vërtet. Ose shiko rezultati që erdhi pas kësaj. Po, ose do t'i japësh mesazhin, do t'i thuash që shiko, ky person që u dhunua si është, çfarë ndodhi. Këtu gabojnë te pjesa që thon jo, mos shiko këtë, mos bëj këtë, mos bëj, dhe këtë e kam te varësitë në përgjithësi, e kam hasur edhe tek mesazhet që vinë, ja kam ndaluar të gjitha, po ja ndalove. Atëherë ai do ta shohë. Do ta shohë dhe do kemi qenë vetë dhe adoleshent edhe fëmijë. Do ta shohi dhe do ta shohi do të thënë dhe do krijoj dhe ato idetë e tij dhe pastaj do mësoj dhe vese të tjera i themi ne. Në mënyrë që do ta shohi në formë të fshehtë, do mësoj si të bëj hile në këtë formë. Dhe prindi gjithashtu do jetë i paaftë për të menaxhuar pasojat më vonë, për shkak se në momentin që ti e kontrollon, ti menaxhon pasojat që do vi nga. Po themi parja e këtij emisioni, parja e këtij filmi, apo parja dhe dëgjimi i kësaj këngës, por në momentin që ky fëmijë po e dëgjon, po e shikon jo në kontrollin e prindit, atëherë është pak e vështirë për të menaxhuar pasojat që mund të vijnë nga çfarë fëmia është duke konsumuar online. A ke një mesazh për gjithë prindërit që na ndjekin? Do të thosha që është shumë e rëndësishme që të jenë prezent për fëmijët e tyre. Të jenë prezent në mënyrë aktive, sepse prindërit shpesh herë thonë që po unë jam aty për të, por që nuk janë në mënyrë aktive. Mund të jenë duke u marrë me punët e tyre dhe thjesht të jenë prezencë fizike për fëmijët e tyre, duke bërë që fëmia të mund të gjejë forma të tjera kënaqësie, forma të tjera ndërveprimi me njerëzit dhe të krijojë dhe ndonjëherë ndërveprime sociale jo shumë të shëndetshme. Duhet që prindit të jenë sa më prezent për fëmijët e tyre, të bëjnë lojra me fëmijët e tyre, të bëjnë aktivitete të ndryshme me fëmijët e tyre, në mënyrë që fëmia të krijojnë dhe marrëdhënien e sigurisë, se është shumë e rëndësishme dhe kjo pjesë. A ke një mesazh për gjithë nxënësit dhe adoleshentët që po na ndjekin? Do thosha që është e rëndësishme që të gjithë nxënësit dhe fëmijët të jenë sa më vetja, sa më autentik ata, duke mos u ndikuar nga të tjerët, sepse shpesh fëmijët dhe adoleshentët ndikohen shumë nga rrethi shoqëror, duke mos u ndikuar nga të tjerët, sepse është shumë e rëndësishme që ata thjesht jenë ata dhe ta shijojnë. Dua një mesazh për dhunuesit, për ata që dhunojnë, domethënë, dhe për ata që janë të dhunuar, po dua t'i ndash. Atëherë për dhunuesit, do të thoja që është e rëndësishme të kërkojnë ndihmë. Dhuna nuk vjen asnjëherë për shkak të një kënaqësie ose për shkak se është diçka që është e bukur për t'u bërë. Është gjithmonë një lloj reagimi që vjen si pasojë e shumë faktorëve të tjerë. Dhe është shumë e rëndësishme që të kërkojnë ndihmë për të ndihmuar veten, por gjithashtu për të ndihmuar edhe personat që ata kanë përreth, sepse nga dhuna që ata mund të japin, ndikohet një rreth shumë i gjerë, duke nisur nga partneri, duke nisur nga prindërit, duke nisur nga fëmijët, kështu që është shumë e rëndësishme për ta të kërkojnë ndihmë. Po për ata që janë të dhunuar? Do të thosha që është e njëjta gjë. E njëjta gjë. Po. Ata që duan të kontaktojnë me ju dhe të këshillohen me ju, ku mund të të kontaktojnë dhe si mund të të kontaktojnë? Atëherë me mua mund të kontaktojnë në Me ju ose me profesionistë ndryshëm? Po, me profesionistë me ju që kemi ftuar këtu. Në klinikën Menticare. Mund ta gjeni në faqen tonë të Instagramit, gjithashtu mund të gjeni dhe online numrin e telefonit. Mund të thuash pak si ta gjejnë në faqen e Instagramit? Është me emrin që është Menticare, Menticare dhe mund ta gjeni gjithashtu dhe në pika fizike. A u kënaqe sot? Po. Me aq sa na ke ndjekur, dua një mendim për Time Center dhe për gjithë këtë që ne kemi bërë. Me aq sa na ke ndjekur. Është ose mendimin e parë që të krijoi kur erdhe fizikisht. Institucion shumë i bukur. Është duket sikur është shumë ftues për fëmijët. Shumë ftues për fëmijët edhe shumë i këndshëm për të parë dhe për të qenë këtu. Gjithashtu dhe nisma është shumë e bukur për shkak se është informatore jo vetëm për fëmijët, por për prindrit. Dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që prindrit t'i dëgjojnë këto podcaste më tepër se sa vetë fëmijët, sepse fëmijët janë gjatë gjithë kohës duke marrë informacione dhe duke integruar edhe në shkolla, ndërsa prindrit shpesh herë u zihet dita me aktivitetet e tyre të përditshme dhe nuk kanë kohën për të marrë më shumë informacione në tema të tilla, pasi dhe shpesh herë nuk u shkon mendja në fund të ditës, marrin vetëm shumë biseda të përgjithshme duke mos u thelluar. Dhe ky aktivitet që nismë që është marrë është shumë e bukur për të dëgjuar dhe për të marrë. Ne nuk kemi vetëm fëmijë këtu, kemi grupmosha të ndryshme, gjithashtu kemi një parim që institucionin nuk e bën një person i vetëm, as një hallkë e vetme, po e bën një tërësi hallkash. Është shtëpia e të gjithëve, është shtëpia jote, shtëpia e të gjithë profesionistëve dhe të falenderoj shumë që erdhe në Time Center, të falenderoj shumë për të gjitha mesazhet që ndave. E kam thënë në çdo intervistë, vazhdoj ta them, nuk është turp për gjëra që nuk duhet të kemi turp. Është turp. Të kesh turp për gjërat që na dëmtojnë. Gjëja e parë nis duke mos gënjyer veten. Të mësosh kur nuk është vonë. Faleminderit që na ndoqët dhe mirë u takofshim në intervistat e tjera. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.